drejtën e besimit e të tjera. A u shpërftyrua më vonë, apo shka ndodhe sepse tash si shpërflesni, pra i bie që kjo totalisht ka vepru kontra asaj që e ka pas shkruar. Kjo mund të them që është ose një shpërfaqe. Ose gjatë rrugës, ose ditë, ose, sepse një farë shpërftyrimi madhë, pra nga ajo që tash thëni dhe dikur ishte. As në programet televizive vendosje, më herët, kuadrët të qeverisjes së përgjithshme, nuk kanë qenë të parapame, as nuk kanë qenë diskutabile edhe të përcjellura tek ne në mënyrë që ato të trajtohen si duhet. Këto kanë ardhur së voni, duke e ditur besoj që pushteti i ka të gjitha numrat dhe gjithçka mundet me kalu thuajse pa u vrejt, dhe kjo është tentume u kalu pa u vrejt, sigurisht që kemi pasur edhe raste të tjera të ligjeve që i kanë fut kuvend me qëllimin që mos të vrejnë edhe ato të ecën përpara. Ka qenë rasti me ligjin për përgjegjësinë civile, ku i mundsohet fëmijëve, pa të miturve, me ndru gjinin si mbas ndjesis, mbas stilit ligj. Ligjin për familje, ligji për familje e ka sektu qartë, që si ndërtohet një familje. Ndërtohet mes një burri edhe një gruaje, për mes të cilës pasaj lindin pas ardhës. Edhe mrapa krijohet një familje e gjan, e cila ne konsiderojmë familje naturale bërtham. Këto gjitha, nëse nuk e di sa mundeni me evrejt, janë një lloj puzzle, i kret kësaj qeverisje se si ka tentu spari me kodin civil, pastaj të fertilizimi, pos për mos më jep të drejtën fëmijëve me njoft kush është baba apo nana, pastaj të gjendjet civile që me keq përdor regjistrin civil, që me pas një martesë me dokumenta, një burr me një burr apo një grua me një grua, edhe në jetën kohë tash duke e betonizu kret këtë ideologji me kurrikulat arsimore ku do të degradohet morali apo ajo edukata e pak që fëmit po mundohen me e trashëgu prej familjeve e që po shkatrohet me qëllim në bankat shkollore. Fatkeqësisht shkolla duhet të jetë edukat dhe jo shkatrimi moralit. Shkolla duhet të jetë mësim, nuk duhet më kanë imponim i këtyre agendave të cilat po i shohim sherrin jo vetëm ne, po i kemi pa që po ja shesh erën e dhe gjithë bota. Por, a i bie pra nga kjesë që po thënim, edhe nga ja që pyta pak më parë, pra që vetë vendua si farumë, është prise e këtyre politikave që e shkatrojnë moralin, e shkatrojnë familjen, me të thënë drejtën, e ose degenerojnë shoqërinë, si që po thënë, e majta e mbron pronsin individuale të se cilit individ, në kuptimin e mos prekjes së privatësisë. Në këtë rast, edhe në politikat e veta kanë shqit, në kuptimin e ideologjik, orientimit majtë. Pra, fëmive, po e marrë si shembol, në kërkojnë nga mbisim dhënësit, të ti marrin dy fëmi, një vajzë dhe një djalë. Të ashtë i vajzës janë bjudin sytë, edhe i thojnë, shkote djali, apo një kolega ty i afërm, që nuk ka raportet të afërta, dhe bëj prekjet të qëfar dofshme, pra për tek i gjithë trupi dhe një njëti rol për këthejet, pasa i vënohet një shami i mbyllin sytë, edhe djali, edhe pastaj bën prekje të vajza. Në fund, mësusi kërkan për i dy nëzënsve të ndajnë përvojat mbi përjetimin apo prekjen e privatsis nga njën i tjetërit. Pra kjo është jashtë atë gjdo pritëshmërie, jashtë atë gjdo norme dhe këtu nuk duhet të alarmojmi vetëm ne që e kemi detektu, që ka uzë njësësi, po edhe që e kemi detektu si problem. Në këtë betej, duhet të bëjmë të gjithë bashk, edhe prindërit, edhe mësim dhe nësit, në përgjithësi shoqënia. Mes në goci që e oshpër, da i Rahmanit, a zënë, po bënë politik. Po nuk ishte argument tjetër përveç se me manipulu me qatë aspektin e politik bërjes. Nuk e kundërshtoj në asë një pik të gjitha ato që fari i tha në foltore të një Rahmani, sepse s'ka kur në argument, këto janë gjonat të shkrume. Si është e mundshme, fëmive, mi u jep drejtim, apo me i stimulu të shikojnë pornografi. Fëmit, miturit, e shkrume tekstualisht. Me qëfar të drejte? Që ka dole posh, ashtë shkrunte. Jo, është tekstualisht, është në tekst shkollor. Tek edukate sociale, edukate seksuale dhe shëndetë e riprodhus, nga klasa 6 deri 9.
është tekstualisht e shkrume.